Bashkimi për Demokraci ka bërë thirrje qeveritarëve të dëgjojnë zërin e opozitës për t'u ofruar shqiptarëve një zgjidhje të re politike. Ky grupim ka kërkuar sot në një konferencë për shtyp që të gjitha partitë shqiptare të mendojnë për të nxjerrë vendin nga kolapsi, ku i ka futur qeveria e koalicionit. Sot pas 2 vjetësh qeverisje u shprehën liderët e këtij grupimi, shqiptarët kanë kuptuar qartë falsifitetin e premtimeve, ku problemet dhe dallat e tyre jo vetëm nuk janë lehtësuar, por janë agravuar më shumë. Ndërkohë sipas tyre as ndërimi i ministrave as sistemi gjyqësor nuk mund të jenë eficient, pasi bandat e mafiozët i kanë rënë thellë tek pushtetarët. Bashkimi për Demokraci ka nënvizuar se të gjithë vrapojnë të ikin nga Shqipëria, dhe jo vetëm flukset e shqiptarëve, por edhe përfaqësuesit e institucioneve ndërkombëtare që ndodhen në vendin tonë. Kështu opozitarët e këtij grupimi i kanë drejtuar një thirrje publike qeverisë, duke deklaruar: "Zotërinë qeveritar, ora e qeverisë suaj ka përfunduar."